E, qysh jashtë, se kom po jashtë. Po, që të të këshë. O shëli e ma vënë. A shpin për jashtë po thua? Po de. Po, sheve kom ly e kom kry. Ja kom fut bazë trash një herë. E a tani ja kom fut hend ati bollit, shumë ke thonë. E posh, e posh. A me she, edhe i katë kom qitë. Be, ka qef ke? A ke mo leje? E po, po në gjorë sa bojt jëm shumë komunë se të pirë pa. Po të gjithë këtë, folat ka bo. Po kush be? Për pare mroma marë. Ka ke bo që ngushta? A, shak e kam. Për t'i pëlqej porët e mija. A, la la la. Nga shpia boj. Pa, Që të pari tash në përbër, pa, pa. i qesëm lulat. Aha. Të kuqe, të pembe, të kuqe, të pembe, të kuqe, të pembe, të kuqe, të pembe. Po, Që të rrinë mirë. Që ti po është një dy. Po. Vishnje, i kom shërtu, janë si të mëdhoja. A shit mo, jo? Edhe se janë shumë tharpta. Edhe, a ne na ka sokok ja fusëm zetë gjallë. Oh, shumë mirë. Valloj, inteligenti. A dhe zhe, që ta dhash o shef, të pushoj pak të është që të vallën. Ja, ja, pa shke me i tu. Faleminderit. Po shita, është shef ke? Po shkej po ta bleni me dolja, a shit ot. A mua? Po, po ty, shepe kanë. Po të me më degradu, shefa? Po, tash, e mash, do të të kuhuesh, shef. Faleminderit, o shef. Edhe nona gjithë ka pos qef që shtu. Edhe shtu ma ka lo emrin, shef ke. Më shqoj, jo, ti shef ke. S'po mu t'i moj lotët, o zoti Murat. Oshe, oshe, qoj, qoj, shpëjëshe nga shët nuk i pun. Qa shtu, o shef? Faleminderit për të e shumë. Po marrë një zyre Dragodan se po mjo, ma mirë Shanela. O shef ke po je i pe ashtu nga puna. Se o shef? Po qysh pëshe? Da, po më nën që ma shte mu nga qileta? O jo, shef, vallaj as që më ka shku menja për një Që qyme? Shaka të mo me shë mo për tëpin. Se o tup, tupi. 200 euro kemi me dhonë të rrogës, që më kemi të borgj. A tu a? Pa. Një minut. Jaj. Ku e kom hau koletën vushte? Që për shke për mo? Ku tu? Çfarë shrefi, jam. Ajde, shef kese. S'kem qare pa koqit nej. E mi shtine e ethet, zëti Konstantin. Po jo, nuk ke nevojë me frigu nga unë. Unë e kuptoj që kam një fytyrë të keqe, të tmerrshme. Mirë po, në shpirt dhe kështu, unë jam vegetarian një kohë të gjatë jam. Nuk me dova ashtu, zëti Konstantin. I përkundrazi keni një fytyrë të këndshme si po gaçe, por më falni jam pak për gutë. O, pse ku po shkon? Po, më thërrën nga puna, më ka ngrit në detyrë. Oh, të ka ngrit në detyrë, si jeni një zoj vetvendosëse, e pavarun, s'të kërset për kërkënd. Ky tip i femrës më pëlqen mua. Mos të keq kuptohemi se po vjen pastaj gruaja juaj dhe Gruaja, jo, gruaja, unë kam kohë të gjatë që jam i divorcuar me gruan time. A, do me thonë je do, a? Po, si të them, unë jam me marën që 500 vjetë. Mirë po letrat janë duke u pregaditur për divorc. E, dy e 500 vjetë. 500 vjetë, është kohë e gjatë, më kupton? Po si thonë ju këtu në Kosovë, Mara mu ka bërë si gjali tezës. Ke një buzëqeshje, e, ke një buzëqeshje simpati, si Elena Trojane. O, o, grua, ju doni të shkoni, apo zoj? Ditën e mirë, zoj? Ditën e mirë. Grua, a ta bëj një, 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 një terapi, një ngjeshje me vaj kokosi, apo që jo, jo, me, me, me arra, me arra me mjaltë, a bën? Ku është dhurata? Aha, dhurata është te vendi ku e kam lënë e dashur. Shkojmë ta marrim. E dashur, a, a ka mundësi që t'i lajmë edhe pak kohë djalit? Ec përpara. Po, zoj. Kush e thuki, kush e nali? Unë e nala, shefke. Më që e? Mirëdita, shefke. O, mirëdita, dhe ju, që po qysh je? Mirë, shefke, ti? O, mirë, se më ke dhonë që të në qysh. Shefke, erdha me ta marrë fshisën se ti çka merr s'din me kthy. Po, a di qysh se i kam tapicerot pak qëtu e kam edhe të bërllok e që mu ka bo këtu, ja. A, ti po menon bërllogun tënd me fshi me fshisën e Ajreksit, a? Po, dhe po për qato ma ke dhonë? Po unë ta kom jep me fshi, me përdor, po jo me ma keqpërdor, o shefke. O, veç kom fshi, kurgjë tjetër. Pesha, pesha, shefke, e... Mos je untu, shefke? Qarë, qarë unë t'ja. Për një me? Po, vallaj. Se ta kom pru një pulë. Se një me a? Po. Ku a? Qe, a pe sheh, e ki përpara me syza. Qysh ma i kare pula me syza. Ku a pula, kallzo? E, more shefke. Kurrë s'ki me mush me. Nejse, qatë kafe, flasim. Hajt, buqe. Pa interesant që jo, në Romani qështu i udhëheqni burrat, a? Se me konë te na, kur ta fut shqiptari pa pushë ftyrës, me bo mi ndërhy. Po te ju ka ka interesant, a? Jo, zoja Gjyl, e ke gabim këtu. Të tregoj unë diçka. Unë kullëm këtu. Për sh... Grua, a bën të kullëm? Vazhdo. O, ku je more ti? Pse vonove? Pse s'po ma qel telefonin? Ku guxon ti mos me ma qel mu telefonin? A din që unë jam bo marak? Ha? Ku je kon? Qysh guxon? Hera e fundit është që ti mu nuk ma qel telefonin. A u kuptum? Ai gare bona, se te na femnat qështu ja bojnë burrave në Kosovë. Zoni, s'guxon me nije. Unë. Falni, po ta që me bo pak shaka.